Gazeta e një ura Amerikanë e Foreign Policy një artikull të fundit shkruan në lidhe me impotensën e bashkimit evropian për t'i zhjithur problemet në kontinent, duke përshirë harkun e krizës që shtrijet në pjesën piesën të Kosovës dhe rrëdhën e tensionuar të mardhoneve ndërmjet dy shteteve fqinje në Balkani përëndimor, Kosovës dhe Serbis. Në pjesën piesën të Kosovës, komunat e banuara me Serbetnik janë përpjekur në dërvide të mbaj një sistem paralel të përkraur dhe financuar nga Serbia, dërsa perspektiva e ndarjes apo këmbimit të teritorëve po ngrije tërë er pasere në debatet publike dhe artikulli i prestigjozës amerikane veçon pikërish të pjesë të tensioneve Kosovë-Serbi. Në artikull thuet se, negociatën dërmjet Kosovës dhe Serbis në nënkujdesin e bëjes ka ndështuar, dërsa arsye kryesore që dialogu Kosovë-Serbi mbetit i blokuar Tash e një ko që ndronë në faktin se Serbia preferon status quo në përpara qdo zgjidhje tjetër të propozuar që mund të stopoj koregjim në kufive për gjatë vijave etnike. Koregjimi kufive pa dushim se do të kthejt në tavolin dhe me gjithë se kjo do të ishte zgjidhja më drejt për drejt e konfliktit që do të abënde Kosovë një shtetë politikisht më koherent, po thuaj se me sigurit do të rezultoj më përqarës se sa status quoja në praktik por kjo mund të gërkoj një ndryshim drastik të qasjes. Këmbimin e teritorëve e kishtë e spikatur ish presidenti Ashim Thaci me idem filistare që katër komunat në veriun e Kosovës të banuara me shumit serbe, Mitrovica e Veriut, Leposavis, Vecana dhe Zubin Potok, do t'i bashkan gjitheshin serbis, kurse tri komunat me shumit shqiptare në luginën e Preshevës do t'i bashkoheshin Kosovës. Në artikullën e Foreign Policy thua se tani kjo dritarë është mbyllur, po sa qërish pasardhës në pushtet Albin Kurtit i cili për shkruesi nacionalisti përgushtuar që të regon zero oreks për të gjedur një zgjidhe kompromisi me Serbinë. Artikulli prestigjozës Amerikanet rajton edhe qështin e asocionit të komunave me shumit serbe, themelimi i së cilës është bërë dhe urgjente dhe apë eksistencial për aspiratat të Kosovës. E vërteta e volisme për kurtin është e ndra Kosovës për shtetë ekonomikisht të qëndrueshëm dhe njoje nga kombet e bashkuara për fundo në momentin që Bruxelli ose Washingtoni vendosin të fikin për shtetjen e tike për të, shkruan ndër të tjera gazeta e njërë Amerikane, ndërsa shton se, bashkim Evropian mund të mënjanohet nga shtetë dhe bashkuarat Amerikës. Kjo duhet të shqetsoj BM për një sër arsye, së pari nuk duket se ka shumë kontrol në bingjarit në oborën e saj. Së dyti zgjedh të arshme presidenciale në Shëba po afron me shpejtësi dhe Bruxelli mund të përfundoj duke i veten vetën plodosisht të mënjanuar në rajon nëse Republikanët përfundojnë duke rimar shtëpine bardhë. Për shumë njës të zhvillimeve në Balkani përëndimor, perspektiva e kombimit të teritoreve nuk mund të mbetet e mbytur dhe teksa ju kryuot për mundësia grupeve kriminale në verit Kosovës të zhjerojnë fushve primin e tyre, në Bruxelles li e ta nashmarveqja përfundimtare në dërmjet Kosovës dhe Serbis me njojë e reciproke. Rjeti i medjave dhe conversation me bazë në Australi në një artikull të fundit ka shkuar në lidhje me ipotencen e bashkimit e Europian për të zidur problemet në kontinent, përfshirë tensionit gjithje e më të mpreta ndërmjet Kosovës dhe Serbis, po së qëris pas në gjarjeve vdjek në fshatin bajsë të zveçanit në veritë i Kosovës, në artikull të vetës edhe shtetet bashkurat Amerikës e kanë në rajonin e Balkanit përëndimor, duke shpresuar se jo shë janë të arsimit e rajonit të bashkimin e do të mjafton të për të qetsuar Serbin dhe vëndet e tjera, por si pas rjetin mediatika Australia, ndështimi e vëndet e përndimore në këtë drejtim, ta një kërcenon të minoj vetë bëhen, atë të duhet se perspektiva e Serbis drejtë andarsimin në bëhe, është edhe e pasigur, gjithashtu mbetet e që nëse Serbia do ndjek politikat të favorshme, da i stabiliteti rajonal, ajo në ka vendosur sankcione rusis për agresionin në Ukrajin, atë të se Serbia ka dështuar në përmbushin e standarteve europiane, përfshirë reforma në gjysor, Gjithashtu aty thuhet se bashkësia e organizuar ndërkombëtare nuk duhet të injorojë nevojën që Serbia të vazhdoj reformat në mënyrë të përmbush kërkesat e vazhdueshme për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën dhe se ja duket se ka një traditë gjata në shkallimit të kërkesave të saj, kur sheh përfitime afatgjata nga integrimi i shpejt. gjasa që BE-ja të vendos sanksione Serbisë për shkak për të dyshimeve për fshirjen e sulmit terrorist të paramilitarëve serb në veriun e Kosovës të banuar kryesisht me shumicë serbe, konsiderohen pothuajse minimale për shkak të mungesës së konsensusit brenda BE-s. Analisti miro baze shkruan se presidenti Macron nuk donde të ishte i paqart në atë gjitha në Tiran dhe shumë se sa penalizimi mund shumë për mos liberalizim në vizave, donde të tregon të, të udhejzve të Kosovës sa i nuk ka besim sa ta mban fjal e dhonor, dhe këtë e ka nga një histori e gjatë taktesh politike dhe justifikimër që kanë kryuar atë klimos besimit e ka i, si njënga autor dhe planit të pagjes mes Kosovës dhe Serbisë. Kur presidenti i Francës deklaron se udhëheqja e Kosovës nuk bën atë që thotë ai nuk e ka thjesht qetësim te karakteri i tyre, se ka disa politikanë që gënjeshtrën e kanë pjesë të jetës së tyre politike dhe nuk mërziten shumë, por ai e merr dhe më seriozisht situatën. Kur ai shikon se ata nuk bën atë që thon ai dyshon se ata kanë në kok një plan tjetër, nga ai që bien dakord me Perëndimin. Shkruan bazat duke theksuar se plani i bëj që të trem Perëndimin është një plan kundër depërshkallëzimit në veri që mund të çojë ose në një konflikt të ri ose në kthimin e një gangrene të pakicës serbe në veri të Kosovës për të ambajtur atë si kaus politike me të cilë në Albin Kurti mund të siguroj pushtet si populist që është. Albin Kurti do të kryoj besu e shmërin dërkomtare kur të ullet të bëjt detyrat e ti të caktuar në orë, pasi nuk e ka caktuar njëri supervizor të vuqgjit, teksa pas rrët akord verbalisht në orë për planin franco gjerman filloj të justifikoj se presidentisër vuqic nuk e donë të planin, sa i nuk të të zbatoj atë të tjere tjerë. Vuqic ka gjend tjetër, ka latë të tjerë nga Pekini në Moskë dhe ndoshta nuk ka ndërmënd kur të afirmosat plan. Por Kosova nuk duhet barazot me Serbin. Kosova duhet të kryu gjithë detyrimet e saj dhe të jallër Serbis në derë përgjësim për hedhe e erë të projektit Franko-Gjerman, theksoj me ro baze. Si pas ti pasori duke ju referuar Serbis Albin Kurt i kryoj bindjen se nuk ishtë ndërmen të plëson të asnjë rekomandim dërkomtar dhe në vend që ta fuste Kosovën në prioritet të përëndimit e futja të nën sankcionet përëndimit. A që rëndë është kjo sa dhe pasunit barbar të 24 shtatorit a jende nuk po barazot me Serbim përsa i përket sankcioneve dhe gjitha kjo sa i ka kryuar munges besu e shmërije. Tani Albin Kurti mund të jetë gati të firmoz gjithë shka, por kjo do t'ja i koj që të bëhë dhe i besu e shumë, kur ndodhi 24 shtatori u paj qartë se përëndimi ishte në kratë Kosovës me gjithë forcë, dhe kjo është garancia që përëndimi je për Kosovën. A i nuk e le atë në dorë të Serbis, shkruan analisti bazë si pas të cilit, Nga anë tjetër Kosova nuk duhet të trajtoj kërkesët e përëndimit si një arsye pëse ndodhi 24 shtatori si shpo bënkurti. 24 shtatori dodi nga e kundrëta nga fakti që Kurti u largua përëndimi dhe trimëroj Serbin. Tani do t'i duhet dy fishi i punës për të rikëthyrë besimin të këpërëndimi, pas gjithë kësaj sërolati edhe sankcionëve dhe në Kosovës, ati duhet njerë energji për të këthyrë në pikën zero dhe pastaj për të filluar ngritjen. Êshtë kjo është sue që ajo që bëri Macron nuk ishte të bënda ajë shumë e pezullimin e procesit të liberalizimit të vizave, të cilat janë premtuar se do të iqe në janar, por me faktin sa i ka eqër vizën u dhe Kosovës, e cila për të është e ndepabesueshme.